Ah, Spezia, scompo. Atara. Me blokime që e kam lu trafiku me makina, me qiljeta është me nevojshme. Zdo as benzina, as nafta, as janë iqë. Sa vite keni që përdojnë për qiljeta? 30 vjetë. I keni parë edhe aftësit fizike dhe marimin e punëve? Dhe aftësit fizike, gjithat ma trupin e kujtipa i gjithat. I ka gjithat mjë atë qiljeta. Tuaj, po është me e zama rruga. E shko ma shpejt. Ka gjithat. Ja do ndime me bicikletë do meç. Ana nuk pa dëndoj të që me jam me makinë, kë madhe gjallë, edhe për shnetin, edhe për trupin, edhe për gjithë. Por të bëhet ajo kërshi. Keni besim që do bëhet diçka? Do bëhet, pa tjetër. Besimin e kam për. Kur nuk e di, sa mund të zgjasë. Se për ne është mirë që të bëhet një kërshi për bicikleta. Se ne prej që jemi, i kam me thujtë është që mund të njitët më. Sa vite keni që përdojnë bicikleta? 21 vjetë këte që kam. Po bicikletën kam 50 vjetë që e përdojnë. Sa të mija ka, ata që nuk e përdojnë asnjë bicikletë, ose se kanë idenë e bicikletës? Po, për mu do, se dhe trupin gjithë të visi. Dhe trupin të visi. Ma në gjallë, ma të e pëskom që të tamë, se nuk di me fërë mirë, për në rejtë. Pastaj vinë në ratë. Edhe kjo duhet tjetë e vjetër. Jo duhet tjetë po është. Pastaj vinë shkallë ose në mënyrë graduale. Dhe kjo është e vjetër shumë e bukur, shumë e kombër, kombër apetan.
edhe kjo është me kontra, po edhe ashtu është këtë shalë me ka profesionale. Kjo pjesa e lupës të tremon që shalë a profesionale. Dhe ka në një këtë, x me 20, a më me 2? Kjo x me 30. Bërë atë marë. Sa që këtë? Përdor bicikletë? Ja! Kësë përdor bicikletë? Skam! Se mojë? Se 2 shtatori është ditë shumë e rëndësishme në fushën e mjedisit, dhe në gjithë botën është një mobilizimi i bashkive, i qytetarëve, i organizatave mjedisore për të ndërgjegjësuar pjesën tjetër të publikut që është e nevojshme të minimizohet përdorimi i makinës, të gjehen metoda alternative transporti, siç është bicikleta, po qoftë edhe ecja. Është e rëndësishme që të përdoret transporti publik për sa kohë që minimizon përdorimin e mjeteve personale. Është diçka që po funksionon shumë mirë në gjithë botën. Sistemi publik i bicikletave po mbizotëron në gjithë qytetet europiane, ka pas sukses për sa i përket minimizimit të përdorimit të makinave, sidomos në qendrat e qyteteve që dihet që janë shumë ngarkuara. Dhe të njëjtën ambicie kemi edhe ne këtu për ekovolisin. Në qendra e Tiranës ka një perimetër shumë të vogël për shkrushëm lehtësisht dhe me këmbë edhe me makinë. Është anormale që të marrësh dhe të përdorësh makinat në distanca të tilla siç është rreti brenda UNAZ-s. Është anormale që ta përdorësh makinën për çdo lëvizje që ti bën gjatë ditës, për sa kohë që ekzistojnë kushtet favorshme në Tiranë për të përdorur biçikletën. Nuk ka infrastrukturë moderne, por ka hapësira, ka ca avantazhe natyrore, në kuptimin ka një relief të sheshtë, ka një klimë të butë e cila e favorizon shumë përdorimin e biçikletës gjatë shumë stinëve. Ka, si thua, një distancë të shkurtër punësh, në punë, shtëpi apo qoftë edhe argëtim, dhe të gjitha këto bëjnë që biçikleta të jetë e avantazhuar në Tiranë. Fakti që është e provuar gjatë kohës monizmit, ka pas një traditë biçikletës dhe një kulturë biçikletës, dhe fakti që pastaj u zhduk totalisht, po u fut trendi makinave, tregon që është diçka që është e provuar dhe ka funksionuar. Ndryshe pastaj janë si thua lloj-lloj pengesash, të cilat e bëjnë deri diku edhe të papërshtatshme për sa i përket infrastrukturës. Mund të jetë problem pjesa e kursive, është problem pjesa e hapësirave dhe rrugëve, por ekovolis ka shërbyer si një shkëndijë që në një farë mënyrë po i nxit shumë nga qoftë pushtetin lokal, qoftë organizata, qoftë inxhinier apo arkitekt që merret me korsit, për të bërë diçka sa më qëndrueshme. Do të ekziston tani një sistem ekovolis me stacione zinxhir që mund të marrësh biçikletën në një pikë dhe ta dorëzosh në një pikë tjetër. Janë disa tabela sinjalistike që tregojnë korsitë e biçikletave, janë gjithashtu edhe disa korsi simbolike të biçikletave, të cilat po përdoren, në njënë në masë po përdoren. I njëta gjë po ndodhë paka shumë në shumë nga qytetet europiane. Me hapjen e shërbimit publik bicikletave,
po përmirësohet infrastruktura, po rritet numri përdorues të biçikletave dhe po ka si thuash atë misionin e çdo sfide biçiklet. Është pak që puna jon është më e fort me trind, do në ata janë që ne duhet të edukojmë dhe akoma më shumë të veshjet, të cilët do jenë brezi i ardhshëm, duhet ta kenë këtë kulturën e biçikletës dhe si thuash brenda shpirtit vet lëvizjen me biçikletë. Ndërsa me një brez tjetër, brezin e prindërve tan, është e kotë lodhemi pasi ata e kanë si thuash të edukuar biçikletën, e kanë përdorur qoftë nga halli, qoftë edhe për të lëvizur dikur. Kështu që ngelet pak për të bërë. Fakti që dhe të trind, avash-avash po kthehet në një trend, tregon që kjo është e suksesshme. Në është e vështirë që të sfidosh, si thuash, trendin e makinave luksoze e tjerë e tjerë, po për sa kohë që ngërçi trafikut, kostot e mbajtjes makinës, qoftë rritja e naftës, benzinës e tjerë e tjerë, po janë në favor të një transporti alternativ, si që mund tjetë bicikleta apo tjera, kjo po në avantajon këtë gjangë. Sot kemi organizuar një situash panajir të bicikletave nga më të ndryshme, kryesisht janë bicikleta klasike, të modeleve amerikane, zviceriane, janë bicikleta shumë fine, shumë veçanta, dhe janë situash dhe imazhi i shumë sistemeve publike të bicikletave. Në vetëmja mënyrë për ta bërë bicikletën një trend është kjo, bicikleta si diçka fashion, dhe ideja e vajzave të bukura veshur me elegancë mbi ca bicikleta klasike të kohës, cilat e promovojnë imazhin e bicikletës si diçka edhe trendy edhe fashion. Po të shohim, kemi bicikleta nga më të ndryshme, dyshe, me tre rrota, tricikël, në forma motorash, në forma klasike të kohëve më përpara. Kemi pastaj, si thuash, kënde të vogla, një ekspozit me fotografi të evoluimit bicikletave, si filluan, si u përmirësuan, si arritën të bicikleta sotshme, të formave që është përdorë bicikleta, qoftë nga ushtritë ndryshme, zviceriane, alpinët, qoftë nga disa ushtritë në vëndet ndryshme. Kemi improvizuar një servis për qytetarët, i cili ofronë, si tuash, shërbim teknik për bicikletat, që është shumë e rëndësishme nga fakti që shumë nga ne kapen me disa gjërat vogla dhe nuk i përdorin bicikletat. Për shumë dëgjoja sot që nuk më punon mirë zilja. Kjo nuk është i gjë që e prenon dikë që të përdori bicikletën. Prandaj sot menduam si më të përshtatshme që çka janë problemet vogla që njerëzit i kanë lënë bicikletat nëpër balkone apo nëpër korridore, kemi mundësi që t'ju zgjidhim. Sot çdo mund të riparojë bicikletën vetë, pas një detyrim dhe është diçka që do i shërbej për më vonë për ta përdorur për përdita. Ne sa shtuar numri përdoruesve të bicikletës, realisht duke parë muaj për muaj ose që nga fillimi i aktivitetit të Ekobolis dhe pyetja dy do ishte si ka ecur domon bashkëpunimi fillimisht me Bashkinë e Tiranës, për çfarë është një projekt i Sorosit. Kuptoj. Dhe me Bashkinë e Tiranës si ka ecur bashkëpunimi? Që fillimet e veta dhe gjëra më sot, dhe çfarë do parashikojnë të ardhmen? Tashmë u bë një vit që ka filluar Ekobolis, qoftë me një frym të kulturës biçiklet, qoftë me shërbimin terren me stacionet, qoftë pastaj me disa seri aktivitetesh, bajkture, fushata ndërgjegjësimi etj etj. Kur filluam ishte shumë i vogël numri përdorësve të bicikletës, shumë mosbesim, ishte deri diku e parakoshme si nisim për sa i përket infrastrukturës bicikletë dhe kishte dyshimet e veta për shumë njerëz. Ishte diçka që ishte e re po thuaj në gjithë Ballkanin, jo vetëm Shqipëri. Në Shqipëri është për të përmendur është një ndër rastet më të suksesshme në Ballkan për sa i përket bicikletave publike, në sistemit bicikletave me qira. Dhe avash-avash, si thuash, në një mënyrë apo në një tjetër, ndiku me pasoja, ndiku me disa dëme të vogla, u krijua kjo kultura dhe pruma e bicikletës. Është shumë e rëndësishme të përmendim që ajo që shohin njerëzit tu stacioni është vetëm një pjesë e vogël e gjithë nismës së Ekobolis. Do të thonë puna më e madhe është në aktivitete, në aktivitete sociale, në aktivitete ndërgjegjësuese, në përhapjen e frymës bicikletë që është shumë e rëndësishme, jo vetëm për Ekobolisin, por për gjithë qytetin. Dhe këto janë aktivitetet që kanë ndikuar. Ka pas pasoja për faktin që shumë bicikleta dëmtohen sepse një përqindje e madhe njerëzve i marrin për të mësuar bicikletën. Një përqindje e madhe njerëzve janë papërgjeshëm në mënyrën se si i përdorin bicikletat. Ka pas dëme për sa i përket vjedhjeve, që është për të përmendur, ka pas një vjedhje shumë më të lartë se ajo që kishim menduar
ne në fillimin e kësaj nisme. Gjitha këto kanë qenë, si thua, pasojat e një gjëje që do të sjellë risi për sa i përket kulturës dhe frymës biçiklet. Ka akoma për të përmirësuar, qoftë në infrastrukturë, qoftë në stacionet e kovolisit, dhe ne po merremi shumë me pjesën teknike, qoftë me cilësinë e biçikletës për të sjellë një biçikletë akoma më të mirë, qoftë në mënyrën e funksionimit dhe shërbimit, por jemi njëkohësisht duke nxitur dhe pushtetin lokal dhe institucionet përgjithse për korsit, për infrastrukturën, për sinjalistikën, për një lloj ndërgjegjësimi, për të krijuar, si thua, atë shinën e biçikletës, që në këtë rast është korsia dhe infrastruktura. Ka akoma më shumë për të bërë në pjesën e ndërgjegjësimit, sepse trinjt akoma e kanë trend makinën, kanë qef makina të bukura, të shpejta, të rrëfër, por kemi, si thua, nga ana tjetër këtë pikën tonë të fortë që është imazhi i trimve me biçikletë që po funksionon shumë mirë, vajza djem, më shumë vajza se sa djem, cilët e përdorin për aktivitet fizik, pak për fitness, pak për dal nga blogu për të bërë atë imazhin e çunave trendi me biçikletë dhe format ndryshme. Ne jemi shumë, si thua, të avantazhuar te pjesa rrjeteve sociale, por shkon shumë mirë krahasimisht me sistemet e tjera të biçikletave, qoftë me Facebook, qoftë me YouTube, qoftë me rrjetet e tjera sociale, dhe kjo është situash dhe trendi i trimve që e ndjekin e frekuentojnë gjithkohës. Janë në çdo moment pas Facebookut, çdo moment mbas rrjeteve sociale, dhe kjo na avantazhon. Pra është një mënyrë me pak kosto dhe me shumë impakt. Këta i target group që përdorin ekobolisin. Ka një lloj situash para mbrapa të çdo gjë për sa i përket faktit që nuk mjafton thjesht vendosësh një tabelë sinjalistike rrugore që këtu kalon bicikleta, por ka shumë punë pastaj që ti ndërgjegjësosh njerëzit ecin aty, ka shumë punë që ato ta përshtasësh të jetë komode, jo vetëm për profesionist bicikletave, por edhe për ata që nuk dinë të japin shumë mirë bicikletës. Është diçka më komplekse se thjesht imazhi i një tabele apo imazhi një vjet gjel bërtlyer. Ka shumë punë që ndërgjegjësosh njerëzit që ajo vjet përdoret, që ajo korsi dhe ajo tabel të hyjë, si thua, në përdorim nga njerëzit. Kjo që po bëjmë ne dita ditës pak a shumë përputhet me këtë që po organizojmë dhe sot, nuk është fakti që sot është 22 shtatori që na shtyllë të bëjmë këtë. Është fakti që në Tiranë sot po dilje me makinë, do dohet paktën një orë për një distancë gati qesharake. Fakti që po dilje në për utkryqe, do dëgjoje burit e makinave, zhurmat, tymin, dhe çdo gjë e tillë në një qytet si Tirana është e dëmshme. Boll është dëmtuar nga kjo gjë, ka ardhë momenti që ca gjëra të riparohen. Kemi trashëguar një mjedis shumë të pastër, dhe po ja kalojmë brezave të ardhshëm shumë të ndodhur. Ky është një nga mesazhet që unë e jap çdo moment me forcën më të madhe, pasi jemi të gjithë vetëdijshëm që ky qytet me këto përmasa që po rritet, me këtë trafik, me këtë përdorim makinash, do jetë një gjë shumë e keqe për t'u trashëguar brezave të ardhshëm. Kjo është pak a shumë historiku i evoluimit të bicikletave, që nga varianti me atë rrotën e madhe që ishte pak a shumë cirk të jepje, pastaj varianti me tre rrota, tri çikël, dhe derisa u përshtat në formën e një katër rrotëshi dhe u gjuri këtu prap dy rrotave. Është shumë interesante fakti se si prej vitesh është përdorur imazhi i aktoreve të njohura deri diku yjeve të Hollywoodit në biçikletë. Janë shumë famose fotot e Sofia Lorenit, Brigit Bardot, e shumë aktoreve të tjera, cilat janë përdorur si imazh për biçikletën. Po të shohim këtu. Në fundit fare kemi bërë një krahasim midis Albert Einstein me biçikletë, një foto e vjetër, dhe Jessica Alba në Paris. Kjo është Belip, biçikleta publike e Parisit, që është një ndër biçikletat më të bukura, më të njohura. Dhe çdo yll Hollywoodi që viziton Parisin nuk mund t'i shpëtoj pa dalë në një foto. Janë, si thua, pjesë e imazhit të biçikletave. Është pjesa e biçikletës që është përdorur gjatë luftrave, për faktin qoftë zviceran, qoftë gjerman, cilët e kanë pasur, si thua, edhe makinë, në thonjësa, të ushtrisë tyre.
janë pastaj foto dihet të Hollandës, që Amsterdamit, parkim bicikletash, parkim bicikletash në Kinë, është kurioz parki që në Kinë ka për vetë çdo dy qytetar një bicikletë, por që me popullsinë e Kinës janë miliona, miliona bicikleta. Është pjesa e lojrave olimpike për njerëzit me aftësi të kufizuara, mundësitë e përshtatjes së bicikletave për këto lloj njerëzish. Dhe kjo. Kjo është mountain bike, është shumë e mirë për Tiranë, për sa kohë që duhet hyrësh herë pas here në trotuar. Nga problemet që dëmtojnë shpesh e kompozitë është që njerëzit dyben e zbrisin të përduare, jo nga qepi sësa nga përmëtësia për telsë në rrugë. Po që edhe korsit në tartë në hapsirat të përduare të ndërtojnë. Në është e vetë një mënyrë, pasi rrugët janë shumë ngushta, parkimi është problem. Që që edhe inxhinier arkitekt zgjidhjen e kanë dhënë në trotuar. Po kene ide? Kalosh mirë. Shumë shumë faleminderit. Lasim gjithashtu. Lasim. Që të marrë burat në ujë, për shumë. Që marrë gjatë të valet.